تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Vazdojmë aty ku mbetëm dje në lidhje me luftën e madhe të Bedrit. Thot autori Imam Ebul Fida Ismail ibn Omar ibn Kathir rahimahullah në librin e tij të sirës, thot i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam i drejtoi rreshtat, pastaj u kthyet atenda e tij vetëm me Ebu Bekrin, kurse Sa'd ibn Muadh me disa prej ensarve që ndruan para tendës për të mbrojtur të dërguarin e Allahut sallallahu aleyhi wasallem. Utbe ibn Rabia, Shejbe ibn Rabia dhe Walid ibn Utbe dolën në mes të fushbetejes duke sfiduar për dy luftim. Prej muslimanve u dolën për bal tre prej ensarve, Auf dhe Muawidh të bite Afras dhe Abdullah ibn Rawaha. Ata than, kush jeni ju, kurse këta u përgjigjen prej ensarve. Ata than, ju jeni të fuqishëm dhe të ndershëm, por ne i duam njerëzit tan. Atëherë përball dolën Aliu, Ubejde ibn al-Harith dhe Hamzaj radhiallahu anhum. Aliu e vrau Walidin, Hamzaj e vrau Utben, kurse Ubejdeja dhe sfiduesi i ti vazhdonin në dy luftim. Të dy ishin lodhur dhe të dy kishin këmbyer nga një goditje. Atëherë Aliu dhe Hamzaj ju vërsulën dhe e vranë edhe atë. Pastaj e morën Ubejden, i cili tanima e kishte këmbën e këputur. Ai vazhdoi të humb gjak deri sa vdiq në Safra. Allahu më shiroft dhe qofti kënaqur me ta. Në Sahih transmetohet se Aliu radhiallahu anhu e komenton të ajetin hadha ni khasman i khtasamu fi rabbihim, që dhe thot këta janë dy të grindur që grinden për Zotin e tyre me dy luftimin e tyre në ditën e Bedrit. Ska dyshim se kjo ajet është në surën El Hajj dhe ajo është surë e zbritur në Mekke, kurse lufta e Bedrit ka ndodhur më vonë, mirë po dy luftimi i tyre është i pari që hynë në kuptimin e këti ajeti. Do thotë në këtë pjesë, pra Ibn Kathiri rahimahullah vazhdon në temën e luftës madhe të Bedrit, e cila ka ndodhur në vitin e dytë të Hijretit. Dhe pasi i përmendëm disa parapërgatitje dhe fillime ose hyrje në luftën e Bedrit, për mënyrën se si u nisën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me sahabët dhe si e caktun vendin në të cilin do të qëndrojnë e kështu me radhë. Atëherë vazhdon Ibn Kathiri rahimahullah dhe thot i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam i drejtoi rreshtat, do të thonë rreshtat e luftëtarëve, i radhiti ushtarët, do të thonë secilit ja caktoi vendin e vet, kush do të jetë në rreshtin e parë, kush do të jetë në rreshtin e fundit, se cili dhe më thënë cilin pozit do të qëndroj edhe në cilin vend duhet të mbaj. Pastaj thot pasi mbaroj me radhitjen e ushtarve, atëher u këthyje në tendën që e përmendëm se në fillim sahabët i bën një tend ose një hije prej ku pejgamberi sallallahu alejhi wasallam do ta kontrollon të vazhdimin e luftës, dhe u këthyje të tenda e ti vetëm me Ebu Bekrin. Edhe kjetë e përmendëm se kjo ishte veçori dhe vler e veçante Ebu Bekrit radhiallahu anhu, pasi aj edhe në kjetë rast ishte vetë me pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem, si që ishte edhe gjatë hijretit në shpellën Hira.
kurse Sa'd ibn Mu'adh dhe me disa ensar të tjerë qëndruan përpara tendës për të bë roje, do të thënë për ta ruajtur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ata qëndruan aty, do të thënë që mos lejojnë t'i afrohet dikush pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në rregullat e luftës në atë kohë ose prej traditës së luftës ka qenë që para fillimit të betejës të dalë dikush për dy luftim. Edhe pas mbarimit të dy luftimit, atëherë fillon të lufta. Dhe thot Ibn Kathiri se prej mushrikve ka ndalë tre veta: Utbe Ibn Rabia, Shejbe Ibn Rabia dhe Walid Ibn Utbe, më thënë djali i Utbe Ibn Rabias. Ka ndalë në mes të fushbetejes edhe i kanë sfidu muslimant për dy luftim. Këta tre kanë qenë disa prej kokave të mushrikve. Tregum, do më thënë, se ata kanë qenë prej atyre që mësë shumë t'i kanë luftu muslimant. Mirë po, gjatë kësaj lufte, tregum se Utbe ibn Rabia dhe Hakim ibn Hizam janë përpjek që t'i kthejnë Kurejshit, mësë të vazhdojnë për në luft, ta anullojnë luftën dhe të kthehen. Mirë po, Ebu Gjehli, Allahu e Malkoft, ishte këmgullës dhe i nëziti ata mushrikt, duke këmgullaj që të vazhdojnë luftë dhe nëziti të vlajnë Amr ibn al-Hadramiut që ta kërkoj hakun për vlajnë vetë. Edhe a i doli për para mushrikve, i hoqi robat e veta duke bërtita Amri e kështu me radhë, dëmë thënë deri sa e ndezi mlefin e tyre dhe lufta vazhdoj. Pasi Utbe ibn Rabia nuk arriti që t'i kthej mushrikt prej luftës, edhe ai do të thonë vazhdoi luftën me ta, edhe është prej atyre do të thonë që kanë dalë për dy luftim, edhe i kanë sfidu muslimanët. Edhe ai është vrarë në këtë dy luftim, do të thonë në shirkun e tij, është prej mushrikve të vrarë në luftën e Bedrit. Ndërsa Hakim ibn Hizam, Allahu e ka shpëtu, dhe më thënë në këtë luft nuk është vra, dhe më vonë Allahu i lartësum, ja ka dhuru dhuntin e islamit, ja ka hapë zemrën dhe ajo është bërë musliman, e ka pranu islamin në vitin e çlirimit Mekkes. Dhe më thënë edhe Utbe, edhe Hakim ibn Hizam, dhe më thënë të dy janë mundu që t'i kthejnë mushrikt, mirë po njari u vra si mushrik në këtë luft, kurse tjetëri shpëtoj dhe më vonë u ba musliman. Dhe Hakim ibn Hizam, radhi Allahu anhu, e ka përmend shumë këtë dhunti të Allahut. Edhe kur është betu, kur ka dasht me përforcu shumë betimin e ti, për një qështje të rëndësishme, ka thonë pasha atë që më shpëtoj ditën e Bedrit. Dhe më thonë se e ka logarit, dhe më thonë këtë dhunti shumë të madhe, edhe me këtë e ka shprehur falënderimin ndaj Allahut subhanahu wa taala, që nuk është prej atyre që i ka shkatru Allahu në ditën e Bedrit, por Allahu i ka dhënë jetë edhe më vonë është bërë musliman dhe e ka pasu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ky ka jetu 120 vjet, është prej atyre që kanë pas jetë shumë të gjatë. Kur e ka pranu islamin ka qenë 60 vjeçar, dhe gjithashtu ka jetu, dhe më thënë, 60 vjetë në Gjahiljet dhe 60 vjetë në Islam. Thot, prej muslimanve u dolen përbal tre prej ensarve, dhe më thënë, Auf dhe Muawidh, të dy, pra, Auf ibn Afra edhe Muawidh ibn Afra dhe Abdullah ibn Rawaha. Mirë për mushrikt nuk kanë pranu ata për dy luftim, edhe kanë thonë ju mirë, dëmë thënë ju respektojmë, jeni të fuqishëm dhe të ndershëm, mirë po i duam për dy luftim farefisin ton, dëmë thënë ata let dalin. Atëherë ka dal Aliu, Ubejde ibn al-Harith dhe Hamza, gjaxhaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe radiallahu anhum.
Në hadith sahih transmetohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është ai që i ka caktuar, i ka thonë le të shkojë, domethënë le dalë Aliu, Ubejde dhe Hamza. Domethënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është ai që i ka caktuar emrat e atyre që do të dalin për dy luftim. Në mësimin e për disa ekspedita të sahabeve përmenëm, në dy ekspeditat e para janë ekspedita e Ubejde ibn al-Harith dhe ekspedita e Hamza ibn Abdul Muttalib, dhe më thënë gjëzajt për nga merit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj, dhe më thënë gjatë dy luftimit, Aliu dhe Hamza, radhiallahu anhuma, i kanë vra ata sfidusit e tyre, kurse Ubejde ibn al-Harith ka vazhdu në luftim, derisa du thot janë lodh prej dy luftimit, dhe të dy e kanë godit njëri tjetrin, dhe më thëmë të dy kanë qenë të plagosur, atëherë kanë ardhë Aliu dhe Hamza, edhe e kanë vra edhe mushrikun e tret. Mirë po, si që thot Ibn Këthiri, dhe më thëmë, Ubejde ibn al-Harith radhiallahu anhu ka marë plagë të ranë, jështë këput kama ose ka pas një plagë shumë që ka bje gjakderdhjet madhe, edhe gjatë këthimit për Medine kur kanë arrit në vendin Safra, ajo është lugin që e përmendëm dje dhe gjatë shkuar jesë për nga merit sallallahu anhu sallem, është një lugin në afërsit Medines. Aty, dhe më thënë, ka vdek, radhiallahu anhu, nga plaga që e ka marrë në luft. Thot i bën këthiri se në sahih, dhe më thënë, sahihun e Bukhariut, transmetohet se Aliu, radhiallahu anhu, ka thonë që kjo ajet, që është në surën Hajj, hadhani khasmani khtasamu fi rabbihim, dhe më thënë, këta janë dy të grindur që grinden për Zotin e tyre, ose në lidhje me Zotin e tyre. Ka thënë Aliu radhiallahu anhu se bëhet fjalë për dy luftimet që janë bënë në luftën e Bedrit. Mirë po Ibn Kathiri thot se kjo sure është sure që ka zbritur në Mekke, dhe më thënë se kjo ajet ka zbritur shumë për para ndodhisë së luftës e Bedrit. Por thamë e përmendëm se Ibn Kaimi rahimahullah thot që kjo sure, me gjithë se filimi i saj ose si sure ka zbritur në Mekke, mirë po ka disa ajete që kanë zbritur edhe në Medine. Si që transmitohet nga Kajs ibn Udad në Sahih, thot se ka dëgju Ebu Dherrin radiallahu anhu duke u betu se kjo ajet ka zbritur për dy luftuesit e Bedrit, Hamzajt, Aliut dhe Ubejde ibn al-Harithid, radhiallahu anhum e gjmein. Edhe nëse nuk ka zbritur pas luftës Bedrit, selefet e kanë përdor këtë shprejhje, ky ajet ka zbrit për këtë qështje, dhe më thonë se ajo qështje është që plotësisht përshtatet me dhe më thonë jenë e ajetit. Dhe thotë me kuptimin për cilin është zbrit ajeti, kanë përmendë një qështje që është plotësisht në përputhshmëri me atë që ka urdhru Allahu ose atë që ka thonë Allahu subhanahu wa ta'ala në atë ajet. Prandaj kam thonë se ky ajet ka zbritur për këtë çështje. Wallahu a'lam. Pastaj thot Ibn Kathiri, pas kësaj filloi betejë dhe u vështirësua lufta. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam u përpoq shumë me lutje dhe u përgjerua me përgjerim të fuqishëm, sa që pelerina e ti i binte nga që i ngrinte duart për pjet, kurse Ebu Bekri, radhiallahu anhu, i arregullonte dhe i thoshte, o i dërguari Allahut, mjaft ju përgjerove Zotit tënd, a i do të përmbush premtimin që ta ka dhanë, kurse i dërguari Allahut sallallahu aleyhi vesellem thoshte, Allahumme, in tehlik hadhihil usabe, la tu'bet fil ard, më thënë Allah, nëse shkatron këtë grup, ose nëse shkatrohet këtë grup, nuk do të adhurohesh në tokë. Edhe thoti më në këthiri, kjo është kuptimi ajetit, ku Allahu ka thënë, idh të steghithu në rabbekum,
فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. Do thot ju kërkuat ndihmë nga Zoti juaj, e ai ju përgjigj, unë do t'ju ndihmoj me 1000 engjëj, të cilët do të vinë njëri pas tjetrit. Pastaj dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam e uli kokën, më pas e ngriti dhe tha: Ebshir ya Aba Bakr, hadha Jibrilu ala thanayahu an-naqa. Do thot përgëzime Abu Bakr, këtu është Jibrili dhe i ka dhëmbët e pluhrosur. Do më thënë, Ibn Kathiri të regon për fillimin e betejes, pasi ka përfundu dy luftimi dhe janë vrarë këta që u vram. Atëherë, thot, filloi beteja, u vështirësua lufta dhe erdi fitorja për pejgamberin sallallahu alejhi dhe sellem dhe muslimant. Atëherë, pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, kur ka fillu lufta dhe gjatë vazhdimit të betejes, puna që ka bërë ka qenë përgjerimi i madh, lutja me nënshtrim të madh ndaj Allahut subhanahu wa taala që ta ndihmoje këtë grup. Më thënë, përmendëm se ky ka qenë grup i vogël, edhe këta kanë qenë më të zgjedhurit e besimtarve. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është lutur shumë, edhe kjo gjithashtu e tregon prap si gjithnjë vlerën dhe pozitën madhështore të duas. Do të thonë çdo herë njeriu kur ka një çështje, pa marr parasysh se si ka sebepet, do thotë nuk po flasim në asnjërin duke i dhënë përparësi asnjërit aspekt, sikur dikush që i ka plotësuar të gjitha shkaqet për ta arritur një rezultat, edhe i ka bërë të gjitha ato çka pritet ta bin rezultatin që ai e dëshiron, prap duhet ti lutet Allahut me nënshtrim, me përulje dhe me këmbgulje në lutje. Por edhe nëse nuk ka arrit që ti realizoj ato sebepe çka e bin rezultatin që e kërkon, do të thon ka pas dobësi, nuk ka mund ti plotësoj ato çka duhet për një punë, prap gjithashtu duhet mi lut Allahut edhe ta di se lufta, ta di se fitorja, ndihma, rezultati i mirë vjen vetëm prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Edhe sidomos kur bëhet fjalë për fitore kundër armikut, do të thënë muslimani gjithmonë armën më të fuqishme që e ka në luftën ndaj armikut është lutja me sinqeritet ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Edhe thotë se gjatë kësaj lutje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i binte ajo rroba që e kishte mbi supe, se i ngrinte duart përpjet duke e lutë Allahun subhanahu wa ta'ala. Edhe si që përmendëm se gjithashtu atë natë e ka kalu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në namaz dhe lutje, dhe ka vazhdu edhe pas radhitjes të ushtrisë, dhe më thanë kër e ka kryat që e ka pas si detyr, si udhëheqës, përsëri ka vazhdu me lutje, sa që Ebu Bekri radhiallahu anhu ka ndje keqardhje për ta edhe dhe mësuri, ja ka regulu robën kër i ka ra, edhe ka prek, edhe i ka thonë mjaftoj dërguari Allahut, se Allahu do ta plotësoje premtimin që ta ka dhënë, mjaft ju përgjirove Zotit. Pra përgjirim është lutja e madhe, me këmgullje të madhe dhe me përullje të madhe. Edhe i ka thonë mjafton se ti u lutë shumë, edhe gjithashtu Allahu subhanahu wa ta'ala ka premtu, pra ai do ta realizoje premtimin. Dhe premtimi Allahut është për pejgambert, se Allahu do t'i ndihmojë pejgambert dhe do t'i ndihmojë besimtarët, siç ka thënë Allahu: Inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati ad-dunya. Do të thonë ne u ndihmojmë të dërguarve ton dhe u ndihmojmë besimtarve në jetën e dunjas, wa yawma yaqumu al-ashhad, edhe në ditën kur do të dalin dëshmitarët, do të thonë ditën e gjykimit. Po ashtu ka thënë Allahu: wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin, edhe është obligimi jon që t'i ndihmojmë besimtarët. Do të thonë Allahu është ai që ja ka bërë obligim vetvetes që t'i ndihmojë besimtarët. Prandaj besimtari duhet gjithnjë të lutet Allahut subhanahu wa taala për ndihmë,
edhe kur ta shohë mungesën e ndihmës së Allahut, atëherë duhet ta kontrolloj veten edhe ta shohë se ku është mangësia ose ku është ajo mos plotësimi i kushtit se Allahu i ndihmon besimtarët, edhe nëse ata nuk kanë, do të thonë, kanë ndonjë mangësi në besimin e tyre, edhe në veprat e tyre, atëherë ky është shkaku pse vonon ndihma e Allahut subhanahu wa ta'ala. Edhe gjatë kësaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Allahumma in tahlik hadhihi al-usaba la tu'bad fil ard. Do të thonë, Allah, nëse shkatrohet ky grup, atëherë usaba, do të thonë ky grup i vogël ose kjo ekip ose me atë kuptim, do të thonë nëse këta shkatrohen, atëherë nuk ta dhuron askush në tokë, sepse këta ishin besimtarët më të zgjedhur, edhe ajka e besimtarve. Kurse tham më herët se Allahu subhanahu wa ta'ala, për para se ta dërgoj shpalljen e parë pejgamberit sallallahu aleyhi wasallem, ka thonë pejgamberit sallallahu aleyhi wasallem se Allahu i ka shiku banorët e tokës dhe i ka urrejt të gjithë, du më thanë, të gjithë banorët e tokës kanë qenë në shirkë, illa beqaja min ehlil kitab, du më thanë, përveç disa individve që kanë betë prej ehlul kitabit, du më thanë, të gjithë ata kanë qenë të urryer, sepse kanë qenë në ersirat e shirkut edhe në flitësit e shirkut. Kurse këta besimtar ishin një numër i vogël, dhe nëse edhe këta shkatrohen, atëherë, do me thonë, nuk mbetet dikush tjetër që e adhuron Allahun e lartësum. Këtë ka transmitu Muslimi nga Omeri radhiallahu anhu, gjithashtu edhe Bukhariu nga Abdullah ibn Abbasi radhiallahu anhuma. Thot Ibn Kathiri, ky është kuptimi ajetit ku Allahu ka thënë idh testaghithuna rabbakum, do të thonë kur ju i kërkonit ndihmë Zotit tuaj, fastajaba lakum, dhe Allahu ju përgjigj, anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdifin, do thotë se unë do t'ju përkrahi ose do t'ju ndihmoj me 1000 melajke, të cilët do të vinë njëri pas tjetrit, do të thonë një pas një. Pra Allahu e ka dërgu këtë ushtri për ta ndihmu ushtrinë e tij prej njerëzve, dhe e ka dërgu këtë numër të madh të ushtarve, do thotë me lajkeve, për urtësit që i di Allahu subhanahu wa ta'ala, sepse kuptohet që një me lajke mjafton për të gjitha ta, si që e përmendëm të ndodhia e Taifit, ku ka ardhë vetëm me leku i maleve, edhe i ka thonë nëse do, jau përmbysi këto dy male, du më thonë se mjafton edhe një, mirë po prej urtësisë Allahut që ka dërgu, dhe thotë ushtrijat përbalët me ushtri, dhe thotë që të dihet, pra është edhe një lloj mësimi, pra ka dërgu Allahu subhanahu wa ta'ala aq me lajke sa ka qenë numri i mushrikëve të cilët kanë ardhë për ta luftu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pastaj kur i ka pas kësaj lutje të madhe, edhe pasi ka ardhë për gëzimi prej Allahut, atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka mbyll syt ose e ka ul kokën pak, edhe e ka ngrit kokën, i ka thënë Ebu Bekrit: "Ebshir ya Ebu Bekr", do të thonë për gëzo ose gëzohu o Ebu Bekr, se erdhë Gjibrili, dhe më thonë, pra i pregaditur për luft. Këtë transmitim që e ka përmend këtu Imam Ibn Kathiri është me këtë tekst, dhe më thonë, këtu është Gjibrili dhe i ka vëmbët e pluhrosur, dhe më thonë, prej luftës, pra në luft kur qohet pluhri e kështu me radh, pluhrosen luftëtart. Mirë po, ka edhe në transmitim tjetër që janë gjithashtu hasen ose sahih, thot se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, këtu është Gjibrili me frenat e kalit në dorë, do të thonë e ka kap kalin e luftës, edhe frenat i ka në dorë dhe është duke sulmu.
dhe kali ka dhëmt me pluhur, dhe më thënë prej luftës. Edhe gjithashtu transmitohet se kur një prej muslimanve e ka sulmu dikën prej mushrikve, për para se të mrit e aj, aj ka vdek, dhe më thënë ka qenë i vrarë për para se të arri muslimanit, dhe thëtë gjitha kjo, gjitha këto kanë qenë prej ndihmës së Allahut subhanehu ve teala për besimtartë. Pastaj thot Ibn Kathiri, shejtani ju shfaq kurejshitve në formën e Suraka Ibn Malik Ibn Gjushum, prisit të Mudligjit. A i u siguroi kalim të sigurt gjatë rrugës dhe i nxiti që të shkojnë aty ku janë nisur. Nga se kurejshitët kishin frikë mos fisi Mudligj do t'i dëmtojnë familjet dhe pasurit e tyre që i kanë lënë pas në Mekke. Kjo të regohet në fjallën e Allahut, wa idh zejjene lehumu shëjtanu a'ma lehum, wa kale la ghalibe lekumul jom, dhe më thënë kur shëjtani wa stolisi atyre punët që i banin, ja zbukuroj punët e tyre, edhe i tha, nuk mund t'ju mund dhe askush sot, la ghalibe lekumul jom e minen nasi, dhe më thënë askush për njerëzve nuk mund t'ju më post, wa inni gjerul lekum, edhe ka thënë unë jam, në mbrojtjen tuaj, felemma të raët il fiatani, në kësa ala akibejhi, kur u përbalën dy grupet, atëherë aj shkoj u zmbraps, dhe më thënë, u këthyje mbrapa nga themrat e ti, wa kale inni beri minkum, dhe më thënë, unë jam larkë prej jush, s'kam lidhje me ju, inni arama la të raun, dhe më thënë, unë shodh, diçka që ju nuk shihni. Thot Ibn Kathiri, nga se ai i ka parë me lajket që kanë ardhur për të luftuar dhe e ka parë se ata nuk kanë fuqi kundër asaj ushtrie, prandaj ka ikur. Me lajket kanë luftuar si që ka urdhruar Allahu, ndodhte që një prej muslimanve duke dashur të godas njeriun me të cilin ishte duke dy luftuar, ai binte i vrarë para ti. Allahu u adhuroj muslimanve fitoren dhe mushrikët jam bathën. I pari që iku ishte Khalid ibnul A'lem, ata arritën dhe e zunë robë, pasta i kënë të tjerët, kurse muslimanët i ndoqen, duke vrarë disa prej tyre dhe duke robruar disa të tjerë. Prej tyre vranë 70 dhe robruan 70, si dhe i morën plaçkat e luftës që ata i lanë. Dhe më thonë, prej armiqve të pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem dhe të muslimanve, s'ka dyshim se kryesori tyre është Iblisi, shejtani i mallkum, i cili ju ka ardhë kurejshve, sepse kurejshet kur kanë dashtë nisen për luftën e Bedrit, kanë qenë pak në dyshim, pasi ata kanë qenë në armiqësi me fisin Mudligj, edhe ai ka qenë në rrugë, dhe më thënë, me styre dhe Bedrit. Janë friku të kalojnë pran tyre, dhe gjithashtu, janë frigu se pasi të shkojnë luft, ky fisi Mudligj mund të sulmoj Mekën dhe të dëmtoje familjet dhe pasurit e tyre. Prandaj ka ardhë shejtani në formën e Suraka ibn Malikut, i cili ka qenë prisi i fisit Mudligj. Edhe Suraka ibn Malik e përmendëm më herët. A ju kujtohet? Ku? Dikujt. Ashtaj që ka dasht me zan pejgamberin sallallahu alejhi wasallam, do të thon gjatë hijretit. Është prisi i fisit Mudligj, do thot kurse tash është shejtani ai që është bën në formën e tij, edhe u ka siguruar atyre kalim të sigurt, ka thon se ne do thot ju jeni në mbrojtjen time, edhe nuk ju sulmon askush. Edhe ju ka thon se juve nuk mundet askush t'ju mundë sot, jeni të fuqishëm e kështu me radhë, do të thon u a ka rrit mendjen, u a ka zbukuru veprat që i kanë bërë, si që thotë Allahu, u a idh zejjen e lehumu shëjtanu a'ma lehum, dhe më thënë shëjtani u a zbukuroj veprat e tyre, u tha se nuk mundet askust ju munde juve sot, edhe ju ka thënë unë jam në mbrojtjen tuaj. Mirë po aj, kur i ka pa ushtrit e Allahut që kanë ardhë me lajket, atëher e ka kuptu se nuk ka mundësi, du më thënë, këta të fitojnë, edhe ka ikur, edhe është
është distancu prej tyre, ashtu si që bënë shejtani çdo herë, të më thënë kjo është mësim madhështor që duhet përfitoj se cili i menqur, se shejtani e nxit njeriun për të bërë një vepër të keqe, edhe e qonë jasbukuron punë të këqija, e qonë rrugët e shkatrimit, mirë po kur të bjere njeriun rrezik, edhe kur të bjere, të më thënë, shkatrim, atëherë shejtani largohet prej ti, edhe i thotë se unë nuk kam punë me ty. Dhe më thënë, si që ndodhë dhe shtoherë në qështjet e dunjas, dhe më thënë, shumë prej njerëzve, në këtë mënyrë i kam ashtru shejtani. Gjithashtu e njëta të ndodhë dhe me ata që e kam pasu shejtanin, e njëta do të ndodhë dhe në ditën e gjykimit, kuraj do të distancohet prej tyre dhe do t'ju thotë se unë nuk kam pas, dhe më thënë, asë që ndorë, vetëm ju kam thirë dhe ju më keni bindë, dhe më thënë nuk keni pse kërkoni logaritash prej meje, se unë dhe thot jam largë prej jush. Edhe thot me lajket kanë luftuar ashtu si që ka urdruar Allahu, si ka urdruar Allahu si që thot në surën Enfal, idh juhi rabbuke ila al malaikati anni ma'akum, dhe më thënë Allahu u ka shpal me lajkeve, i ka frimzu me lajkeve, unë jam me ju, fëthëbbitu lëdhine amanu, pra ndaj ju forcojni ata që besojnë, dhe më thënë besim të artë, se ulki fi kulubi lëdhine këferur ruqb, dhe thëtë unë do të hedhë në frikë, do të shtije frikë në zemrat e mohuesve, mos besim të arve, fadribu fëvkal a'naki, wadribu minhum kulle benan, atëherë goditini në qafë, dhe në të gjithë gjymtyrët ose gjishtrinët. Dëmë thënë, Allahu me lajket i ka urdhru në këtë mënyrë të luftojnë dhe ata kështu kanë luftu. Prandaj, ka ndodhë që dikush prej muslimanve, duke e sulmu dikën prej mosbesimtarve, ai ka ra i vrarë, dëmë thënë, për para se ta mrije muslimani. Pastaj, Allahu, dhe më thënë, me këto ndihma që ja ka dërgu besimtarve, ja u ka dhuru këtë fitore që mos besimtarët, mushrikt, e kanë këthy shpinën edhe kanë fillu të ikin. Dhe tash detyra e muslimanve ka qenë që t'i ndjekin, dhe më thënë, jo që të mbrohen edhe të luftojnë, po t'i ndjekin edhe t'i arrin, t'i kapin, dhe më thënë, t'i zanë robë ose t'i vrasin. Ashtu si ka thënë Allahu, fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqa, do të thonë një grup vrisnit dhe një grup zinit rob. Edhe thotë se prej tyre kanë vrarë 70 dhe kanë robru 70, si dhe kanë marrë shumë plaçka të luftës, pasi ata i kanë lënë kur kanë ikë. Pastaj thotë Ibn Kathiri, në mesin e mushrikëve të vrarë në luftë, nga të cilët i pat përmendur i dërguar i Allahut sallallahu alaihi wasallam me emër dhe e pa treguar vendin ku do të vriten një ditë më parë, ishte edhe Ebu Gjehli, i cili për ndryshe e ka pas kunjen ose lagapin Ebu l-Hakem, që dhe më thanë baba i menquris ose i urtësis, kurse në realitet pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka thanë se ajo është Ebu Gjehl, dhe më thanë baba i ose pronari i ignorancës, emri ti ishte Amr ibn Hisham, Allahu e malkoft. Ate vran Muad ibn Amr ibn al-Gjemuh dhe Muawad ibn Afra, kurse goditjen e fundit ja dha Abdullah ibn Mesudi, i cili ja këputi kokën dhe ja tregoj të dërguarit Allahut sallallahu aleyhi sallam dhe aju gzua me këta. Të tjerë që u vran në atë dit ishin Utbe dhe Shejbe, djemë të Rabijas, Walid ibn Utbe dhe Umeja ibn Khalef. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam urdhëroi që të sillen te pusi, pastaj në mbrëmje qëndroi pranë tyre, u foli, i qortoi dhe u tha: bi'sa ashiratun nabiy kuntum li nabiyikum, do të thonë sa familje e keqe e profetit ishit ju për profetin tuaj, kadhabtumuni wa saddaqani an-nas, ju më përgjinjëstruat kurse të tjerët më besuan, wa khadhaltumuni wa nasarani an-nas, ju më zgënjyet kurse të tjerët më ndihmuan, wa akhrajtumuni wa awani an-nas, ju më përzut kurse të tjerët më strehuan.
Pas kësaj, i dërguar i Allahut sallallahu aleyhi wasallam qëndroj në fushbetej edhe 3 dit. Do thot, këtu në këtë piesë i përmend Ibn Kathiri ata që janë vra në luftën e madhe të Bedrit prej palës të mushrikve, për cilët profeti sallallahu aleyhi wasallam pa tregu, do të thonë siç e përmendëm në mësimin e dieshëm, që një ditë përpara betejës pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka hecë në përfusën e betejës dhe ka tregu me dorë në tokë, këtu do të vritet filani, këtu do të vritet filani, dhe siç kanë thënë sahabët, do të thonë askush prej atyre nuk e ka kalu atë vend, do të thonë pikrisht kanë rënë atë vend që e ka shënu pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Mes tyre e ka përmendi Ibn Kathiri Ebu Gjehlin, si të thamë që në gjahiljet është qujtë Ebu l-Hakem, Amr ibn Hisham. Tregimin e vrasës së ti e transmitonin Bukhariu dhe Muslimi nga Abdurrahman ibn Auf. Thot, përderi sa ishte isha duke e qëndruar në rest në ditën e Bedrit, shikova në të djathë dhe në të majtë dhe pas dy djem të rinjë në moshë. Thot, dëshirova që të kisha qenë mes dy vetave që janë më të fuqishëm. Do më thonë, pasi janë tash në rreshtin e luftës, kure ka pa kënë e ka pran veti, ka pa dy djem të ri, të dobet, edhe ka thonë, të kisha pas dikan ma afer që, do më thonë, për kra me pas dikan ma të fort. Atëherë thot, njëri prej tyre më preku dhe më tha, ka thënë, o Xhaxhi, a nje Ebu Gjehlin? Dhe më thënë, me të vërtet kanë qenë të ri, dhe i është drejtu kështu, ja am, dhe më thënë, o miq, a nje Ebu Gjehlin? A i ka thënë, po ka thënë, që të duhet ty a i o birë? Dhe më thënë, qëfar punë kiti me Ebu Gjehlin? Ka thënë, kam dëgjuar se a i e shanë të dërguarin e Allahut sallallahu aleyhi wasallam. Thot, pasha atë në dorën e të cilit është shpirti im, nëse e takoj, nuk do të ndahem prej ti, deri sa të vdes ai që e ka e gjelin më të shpejt prej nesh. Dhe më thonë, ose do të mvrase, ose do të avras, pasi ka dëgju se ai qëfar dëmtimi edhe qëfar padrejtësi i ka bërë për nga merit sallallahu aleyhi wasallem. Edhe ka qenë djali ri prej ensarve, radhiallahu anhu, kurse ne në mosha shumë më të mëdha dhe me fuqin disa raste, do thot jemi shumë të dobët në dalje në ndim për nga merit sallallahu aleyhi wasallam dhe fesë Allahut. Atëherë thot Abdurrahman ibn Auf, atëherë më preku tjetri edhe më tha të njajtën. Pastaj në atë moment e pash Ebu Gjehlin në mesin e njerëzve edhe u thash, ja ku është njeriu që e kërkoni? Atëherë thot ata vrapuan, u vërsulën, e goditën me shpatat e tyre dhe e vran. Pastaj shkuan te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i treguan. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u tha, cili prej jush e vrau? Atëherë se cili prej tyre thoshte un. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thënë, a i keni fshi shpatat? Kan thonë jo. Ua shikoi shpatat edhe u tha, të dy e keni vrau. Ebu Gjehli ishte më këmgullësi për vazhdimin e luftës, a i këmgulli kur Ebu Sufjani u dërgoj i lajmë se karvani ka shpëtu edhe kur ju tha këthe huni se nuk ka nevoj për luft. Gjithashtu edhe në rastet tjera edhe kur Utbej ibn Rebija deshte që të kthehen, prap a i ishte këmgullës, dhe më thënë mlefi i ti ndaj pejgamberit sallallahu aleyhi wasallem ishte i pakufishëm edhe deshte që të hakmeret ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do thot ta zbraze mlefin e tij, ta shkatroje pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe muslimant, edhe siç ka thënë se do të rrim në Bedër 3 ditë, do të pim verë, do të bëjmë muzikë kështu me radhë, edhe do të na friksohen të gjithë arabt, mirë po Allahu subhanahu wa taala e shkatroi në këtë luftë. Kjo është transmitimi që transmitohet në dy sahihet, dhe më thënë për ndodhin e vrasjes Ebu Gjehlit.
të tjerë që u vran kanë qenë Utbe ibn Shejbe, Utbe edhe Shejbe djemë të Rabijas, dhe më thënë Utbe ibn Rabija dhe Shejbe ibn Rabija, gjithashtu Walid ibn Utbe dhe Umeje ibn Khalef. Këta janë kokat e kufrit dhe armiqt më të mëdhej të Allahut dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, Umeje ibn Khalef, edhe pse ishte prej armiqve më të mëdhej, ishte shumë ndyshim për këtë luft, shumë me hezitim ka shku në luft, nuk ka pas dëshirë që të luftoj. Edhe gjatë rrugës, në se cilin vend që janë dalë ata, ai ka dash të kthehet. Dhe më thënë, në zdo vend ku janë dalë për të pushu, ka dash që të kthehet. Sepse ati i ka tregu dikush prej sahabeve, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon, ai është i vrar. Do të thonë ai është maktul, ka thon, do të thonë është i vram. Pra sigurisht se do të vritet. Ai e ka pyet a në Mekë apo diku tjetër, edhe ai ka thon nuk e di. Do të thonë siç transmetojnë Buhariu rahimahullah nga Abdullah ibn Mas'udi, thot kurse Abdullah ibn Mas'udi transmeton nga Sa'd ibn Mu'adh, pra sahabiu transmeton prej sahabiut, Sa'd ibn Mu'adh është prej ensarve. Ai ka qenë shok i ngusht me Umeje ibn Khalef. Kur Umeja ka shku në Medine, ka qëndru të Sa'di. Edhe kur Sa'di ka shku në Mekë, ka qëndru të Umeje ibn Khalef. Pasi pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem ka bën hijret, atëherë Sa'd ibn Mu'adh ka shku në Mekë për umre, edhe është vendosë të Umeje ibn Khalef. Edhe i ka thonë Umeje sa ma gjenë një kohë kur nuk ka shumë njerës që të bëj tavaf rrëth qabës. Atëherë aje ka marë në kohën e drekës, dhe më dhënë kur nuk ka pas shumë njerës, dhe kanë shku në qabë, po aty e kanë taku Ebu Gjehlin, dhe Ebu Gjehli i ka thonë o Ebu Safuan, dhe më thënë Umejes, i ka thonë Ebu Safuan, kush është ky me ty? A i ka thonë, ky është Sa'di. I ka thonë Ebu Gjehli, i është drejtu Sa'dit, ka thonë, si ka mundësi që të bësh tavaf në Mekë i sigurt, kurse ju i keni strehuar këta me fetre, dhe pretendoni se i ndihmoni dhe i përkrahni. Dhe më thënë, pejgamberin sallallahu alejhi wasallam dhe muhaxhirët e tjerë. Atëherë, ka thonë Ebu Gjehli, për Zotin, sikur të mësishte Ebu Safuani, unë do të kisha, ose sikur mësishte ti me Ebu Safuanin, nuk do të ishe këthyër ti të familja jote. Atëherë, Sa'di i ka thonë dhe ka ngritë zanin, i ka thonë, Wallahi, nëse ti më ndalon këtë, unë do të ndaloj atë që është më shtrejnët për ty, rrugën ka Medinja. Dhe më thënë, pasi banorët e Mekës kanë kalu për rreth Medinës shpesh. Umeja i ka thënë Sa'dit, mos e ngrit zërin o Sa'd, se ky është Ebul Hakemi, është zotri i këti vendi. I ka thënë Sa'di, rria Umeja, pasha Allahun, unë e kam dëgjuar të dërguarin Allahut, sallallahu aleyhi wasallem, duke thënë se ty do të të vrasin. Atëherë, në atë moment, kjo ja ka shpërthy zemrën Umejes, edhe e ka trëndit, i ka thonë, a në Mekë, apo dikun tjetër? I ka thonë, Sa'di, nuk e di. Atëherë, kur është këthy në shpi, i ka thonë gruas vetë, oj, unë Umu Safuan, a di që kam tha Sa'di, ajo i ka thonë qëfar, ka thonë se Muhamedi ka thonë që do të më vrasin. Edhe unë e pyeta, a në Mekë, a dikun tjetër, edhe më tha, nuk e di. Atëherë ka thonë, për Zotin nuk do dalë nga Mekja asë njëherë, dëmë thonë, është betu që mos dalë prej Mekjes. Kështu që para luftës Bedrit, kur Ebu Gjehli i ka thirë banorët e Mekjes që të shkojnë në luft, Umeja nuk ka dashtë të niset me ata, mirë po Ebu Gjehli e ka taku edhe i ka thonë, o Ebu Safuan, nëse njerëzit e shojnë se ti nuk delë për luft, atëherë, kurse ti e prej udhëheqësve, dëmë thonë, të këti vendi, atëherë nuk do dalin edhe tjertë. Atëherë Umeja ka thonë më munde, do më thonë më prune argument se duhet me dalë, edhe ka thonë të table deven më të mirë që është në Mekë. E ka pasë për qëllim, deven që vrapon më shpejt e kështu, që është me fuqishme, që ti ke sa më shpejt. Pra,
fjala e Sa'dit që ja ka transmetu prej pejgamberit sallallahu alejhi wasallam ka qenë diçka që me të vërtet ja ka të rëndit, ja ka të meru zemrën, domethënë edhe estrat. Prandaj, kur është pregadit, domethënë ka blejt deven më të fort që të mund të tike sa më shpejt. Edhe ka shku i ka thonë gruës vetë, pregaditëm. Atëherë ajo i ka thonë, a harrove se çka të tha vllajut nga Jethribi? Domethënë kjo edhe më shumë ja ka shtu të merrin edhe frikën. Ai ka thonë, jo, nuk kam harru. Mirë po, du të dalë vetëm këtu afer dikund. Më thanë, vetëm sa të dalë, sa të nisem, edhe du të kthehem. Edhe kështu, më thanë, gjatë gjithë rrugës, në se cilin vend që janë dalë, ai ka dosht të kthehet për mbrapa, po Ebu Xehli e ka mbajt edhe ja ka ndru mendjen, derisa, më thanë, u vra në luftën e Bedrit. Këtë e kanë transmetu gjithashtu Buhari, si që thamë Buhariu në sahihun e ti. Pastaj pejgamberi sallallahu alejhi wasallam urdhroi që të sillen ata të vramt, do të thonë te pusi, që ti mbuloje. Do thotë kjo ka qenë nderim për ta, sepse pra pejgamberi sallallahu alejhi wasallam nuk i ka lënë ashtu të prisen, do të thonë të hapur, të han kafshë kështu me radh, po i ka varrosë edhe ata. Edhe çdo herë kur pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka pa dënjë të vdekur, nuk e ka lënë pa e mbulu në tokë. Pastaj, thot se në mbrëmje ka qëndru pran tyre edhe u ka fol, ju ka drejtu atyre. Kjo është transmitimi që e ka përmendi Ibn Kathiri, kurse ajo që transmiton muslimi nga Enesi, është se pas 3 ditës, mas i ka nejt 3 ditë aty, atëherë, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, u ka shku atyre ku kanë qenë vram, edhe u ka thonë, o Ebu Xehel, o Umeje ibn Khalef, o Shejbe ibn Rabia, o Utbe ibn Rabia, më thënë gjithë me emra. I ka thonë, a e gjetët atë që e premtoj Zoti si të vërtet? A e patë se është e vërtet, më thënë ajo që e premton Zoti. Unë e gjetë atë vërtet atë që ma premtoj Zoti im. Edhe Omeri radiallahu anhu i ka thonë, si do të dëgjojnë këta o i dërgumi Allahot, kur kanë fillu të prishen, më thënë trupat e tyre kanë fillu të prishen. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thonë, ata sot dëgjojnë më mirë se ju, por nuk mund të përgjigjen. Pastaj i kanë marrë edhe i kanë mbulu, do të thonë, te ai pusi që ka qenë në afërsi. Pastaj thotë Ibn Kathiri, pastaj u kthye, do thotë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, me robrit dhe prenë luftës, kurse përgjigjes për to Ela Abdullah ibn Ka'b ibn Amr an-Najjarin. Thot në lidhje me luftën e Bedrit, Allahu e shpalli surën Al-Anfal. Kur arriti i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam në Safra, i ndau pasuritë e presë luftës ashtu siç e urdhroi Allahu i lartësuar. Për Nadr ibn al-Harith urdhëroi të vritet dhe ai u vra, kjo për shkak të prishjes së tij të madhe dhe shqetësimeve të mëdha që ja bante të dërguarit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ata e vajtoi e motra e tij, disa thonë bija, me një poezi të njohur, të cilën e ka përmendur Ibn Hishami. Kur e dëgjoi dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam këtë poezi, tha, sipas pretendimeve, sikur ta kisha dëgjuar para se ta vrisja, nuk do ta kisha vrarë. Kur arriti në Irqut Dhubeyje, urdhëroj të vritet edhe Ibn Ebi Muajt. Pastaj dërguari Allahut sallallahu aleyhi ve sellem u konsultua me sahabet e ti se çfarë të bëj me robrit e luftës. Omer ibn al-Khattabi radiallahu anhu i sugjeroj që t'i vras, kurse Ebu Bekri radiallahu anhu sugjeroj që ata të paguajnë për lirimin e tyre. I dërguari Allahut sallallahu aleyhi ve sellem e para pëlqeu sugjerimin e Ebu Bekrit dhe e zbatoj atë duke i kërkuar shpagim se cilit prej tyre për t'i liruar. Për këtë vendim e qërtoj Allahu i lartësuar në ajetet ku thot ma kanë li nebijin e njekune lehu esra hatta juthki në fil ard, dhe më thënë asë një profet s'ka të drejt të ketë robë për vete derisa të arri fitore të plot në tokë, derin fund të ajeteve. Thot muslimin e sahihun e ti transmeton nga Ibn Abbas radhiyallahu anhuma një hadith të gjatë ku sqarohet e gjithë kjo,
dhe aty që ndronë se i dërguari Allahut sallallahu aleyhi ve sellem i caktoj shpagimin e se cilit për tyre nga 400. Kështu, i dërguari Allahut sallallahu aleyhi ve sellem u këthyen Medine indihmuar, fitues dhe nga dhënjues. Allahu e ngriti fjallën e vetë, e fuqizoj profetin e vetë, e ndihmoj mendim të fuqishme dhe për këtë shkak shumë prej banorve të Medines e pranuan islamin. Për shkak të fuqizimit të muslimanve, islamin e pranuan edhe Abdullah ibn Ubej ibn Selul dhe partia e tij prej hipokritëve, të cilët hynë në fe rrënshëm dhe duke u maskuar. Dëmë thonë, mas tre ditve qëndrim në Bedër, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam me sahabët u kthyen për në Medine me robrit që i kishin zanë edhe me prej të luftës që i kishin fitu. Kurse përgjegjës për prej në luftës e kalon Abdullah ibn Ka'b ibn Amrin radhiallahu anhu. Në lidhje me luftën e Bedrit, si që thamë edhe dje, ka zbrit surja El-Enfal dhe preferoj prapë, dëmë thënë që ta lexoni edhe shifni se si Allahu i përmend këto ndodhi në këtë sure, sa që disa prej sahabeve, si qëllet Abdullah ibn Abbasi, radhiallahu anhuma, disa prej sahabeve kanë quajt këtë suratul Bedr, ose suratul Bedr, dhe më thonë surja e Bedrit. Në këtë sure, Allahu subhanahu wa ta'ala ka quajt luftën e Bedrit, Jaumul Furqan, dhe më thonë dita e ndarjes ose dalimit, pra kur është shfaqe vërteta, kanë gadhnyj e vërteta, ka triumfu mbi të pavërtetën dhe është në poshtë e pavërteta, kështu që argumentet vetëm se janë shtu vazhdimisht për të vërtetën të cilën e ka sjell pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nadr ibn al-Harith ka qenë një prej armiqve më të mëdhenjë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe ai ka qenë poet gjithashtu, edhe shumë i kanë nxit njerëzit me poezitë e tij kundër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj për të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka vendosur që të vritet përpara se të lirohen robrit tjerë. Pastaj thot Ibn Kathiri se transmetohet, do të thonë siç e shpreh sipas pretendimeve, do të thonë ka një transmetim që është i dobët, edhe për këtë shkak Ibn Kathiri e përmend këtë formë, se motra vet ka thur një poezi për ta vajtu vllaun e vet ose e bija e tij. Edhe kur e paska dëgju pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë me pas dëgju këto fjalë përpara se ta vrisja nuk do ta kisha vra. Mirë po, këtë transmitim nuk është sahih. E ka transmitu Ibn Hisami, e ka përmendi Ibn Hisami pa sened, pa zinxhir transmitimit. Gjithashtu e ka vra edhe Ukbe Ibn Ebi Muajtin, i cili gjithashtu ka qenë pre armiqve më të mëdhenj dhe më të damshëm kundër muslimanve, a sidomos kundër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Njëherë, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë duke falë në Qabe, ai ka ardhë me një robë edhe ka fillu me ngulfat pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kur ka qenë sejdë, do thotë, i ka ardhë prej prapa, edhe me robë, do të thonë, ka dashtë ta mbyte pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, derisa ka ardhë Ebu Bekri radhiallahu anhu, e ka hequr, e ka largu, dhe i ka thonë, a doni të avrisni një njeri vetëm pse thot Zoti i mështë Allahu. Njerë tjetër, gjithashtu në ndodhin e njohur, kur ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke u falur në Qabe, ky Ukbe ibn Ebi Muajt i ka pru ato organet e mbrendshme të deves edhe flicirat që i ka pas, edhe ja ka hedhur pejgamberit sallallahu alaihi wasallam mbi shpinë. Pastaj ka ardhur Fatimia radhiyallahu anha, e ka pastruar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me kështu me radhë. Do të thonë, ai ka qenë prej armiqve më të mëdhej dhe sulmuesve më të mëdhenj të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është konsultuar me sahabët e tij, siç transmeton Abdullah ibn Abbasi në Sahihun e Muslimit. Transmeton nga Omeri radhiallahu anhu, i cili ka thënë, kur i robrun robrit, profeti sallallahu alaihi wasallam i tha Ebu Bekrit,
çfarë mendimi ke për këta robër? Dhe Ebu Bekri tha, o i dërgumi Allahut, ose o profeti Allahut, ata janë farefisi ton, farefisi jon, merë shpagim për tyre, kështu ne do të kemi fuqi, edhe ndoshta Allahu i udhëzon ata në islam. Pastaj, pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka thonë Omerit, si mendon ti o Ibnul Khattab? Ka thonë Omeri, radhiallahu anhu, jo o i dërguari Allahut, nuk mendoj si Ebu Bekri. Mendoj që të na lejosh që t'i vrasim. Lejoj Aliut që t'a vrasë Akilin, lejoj mua t'a vrasë Filanin, dhe më thënë dikat prej familjes të ti, se i ka thonë këta janë nga kokat e, dhe udhëhecit e kufrit. Atëherë, pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem e ka zgjedhur mendimin e Ebu Bekrit, radhiallahu anhu, dhe nuk e ka pëlqy mendimin e Omerit, radhiallahu anhu. Pastaj thot Omerit, nesër men erdha të pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, dhe pas pejgamberin sallallahu alejhi dhe sellem dhe Ebu Bekrin duke qarë. Atëherë i thash, o i dërguari Allahut, për çfarë qan ti me shokun tënd? Nëse është diçka që më bën edhe mua të qaj, do të qaj edhe unë me ju. Nëse nuk më bën të qaj, atëherë do të shtirem se po qaj bashkë me ju. Atëherë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka thënë, po qaj pse mora shpagim për robrit, sepse Allahu ma shfaqi dënimin e tyre afër këtij druri. Do thotë pasi më vonë Allahu ja ka shpallë pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem këtë ajet, që thotë, ma kane li nebijin en jekune lehu esra, hatta yuthkhina fil ard, do të thon asnjë profet nuk ka të drejtë të ketë rob për veti derisa të arrijë fitoret plot në tokë. Turidun arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhira, ju i dëshironi të mirat kalimtare të kësaj bote dunjas, kurse Allahu e do ahiretin. Wallahu azizun hakim, dhe Allahu është i plotfuqishëm dhe i urtë. Do thot kjo është një rast prej rasteve ku shpallja prej Allahut subhanahu wa ta'ala ka ardhë në pajtim me mendimin e Omerit radhiallahu anhu. Prandaj pejgamberi sallallahu alejhi wasallam e ka quajt Omerin mulhem ose muhaddeth, dhe më thënë ka thënë që fëse kishte pas në umetin tim njerës të frymzum, atëherë do të kishte qenë Omeri, se mendimi i ti është përputh me të vërtetën të cilën e ka shpallë Allahu subhanahu wa ta'ala. Kështu, dhe thët Allahu e ka ba në këto ajetet surës Enfal, e ka leju, e ka ba halal pasurin që meret prej presë së luftës, edhe kjo është një veçori e këti umeti, si që ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, se Allahu më ka dalu prej pejgamberve tjerë me 5 gjëra. Njëra prej tyre është se Allahu na i ka leju prejnë e luftës, dhe disa djetarë kanë thonë se kjo është preja e parë në islam që është marë. Mirë pa ne e përmendëm se preja e parë ka qenë në ekspeditën e më hershme. Pastaj, kur është këthin me dine, pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, si fitimtar, nga dhënjimtar, i fuqishëm, atëherë shumë për njerëzve kanë pranu islamin, mirë po, kjo ka qenë fillimi i shfaqjes së nifakut, gjithashtu, dhe thot, ka pas disa njerëz që deri atëherë nuk e kanë pranu islamin, e kanë refuzu, dhe thot, pejgamberin sallallahu alejhi dhe sellem, por pasi e kanë pa këtë fuqizim, atëherë janë shtirë si musliman, dhe më thonë, kanë hynë islam vetëm për maskim. Edhe atëherë ka fillu periudha kur flitet për munafikt në Medine, si që ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, në lidhje me ta, në surën munafikun, idha gja e kel munafikune, kalu neshhedu inne kele Rasulullah, dhe më thonë, kur të erdhen munafikët, të cilët thanë, ne dëshmojmë se ti e i dërguar i Allahut, wallahu ja'lemu inne kele Rasulu, dhe thëtë Allahu, e di dhe e vërteton, dhe thot se ti e i dërguar i ti, wallahu yashhadu innel munafikine le kadhibun, por Allahu dëshmon se munafikët janë gënjeshtar. Dhe thot, kjo është pasi janë fuqizu muslimant,
atëherë janë shfaq njerëz të cilët prej frikës të humbjes disa interesave janë masku me islam, kurse në zemër kanë vazhdu në kufrin që e kanë pas. Pastaj Ibn Kathiri rahimahullah këtu ka përmend disa të dhëna statistikore në lidhje me luftën e Bedrit. Thot numri i përgjithshëm i pjesëmarrësve të luftës së Bedrit prej muslimanëve ishte disa veta mbi 310. Do të thonë siç transmetohet 300 arabisht 310. Do të thonë bid'a arabisht do të thotë numër prej 3 deri në 9. Do të thonë kanë qenë 310 edhe plus do të thonë prej 3 deri në 9 disa veta. Prej muhaxhirëve ishin 86 burra, prej fisit Eus ishin 61 burr, prej fisit Khazraj ishin 170 burra. Shkaku pse numri i pjesëmarrësve nga Eus ishte më i vogël se pjesëmarrësit nga Khazraji, megjithëse ata ishin më të fuqishëm dhe më të përgatitur për luftë, ishte fakti se ata jetonin në pjesët e epërme të Medinës, ajo që quhet Awali, dhe më thënë pjesët më të larta, që janë më larkë prej qendrës. Kështu kur u bë thirrja për të dalë në luftë, Khazraji ishin më të lehtë, e kishin dhe më thënë më të lehtë të përgjigjen për shkak të afërsisë së vendbanimit të tyre. E përmendëm më herët se pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem nuk ka bërë përgatitje të madhe për këtë luftë, por i ka thënë vetëm kush është gati më një herë, dhe më thënë le të dal. Thot dietarët e sirës dhe historisë kanë divergjenca të mëdha rreth numrit dhe emrave të pjesëmarrësve në luftën e Bedrit. Emrat e tyre i kanë përmendur Zuhriu, Musa ibn Ukbe, Muhammed ibn Ishaq ibn Yesar, Muhammed ibn Umar al-Waqidi, Said ibn Yahya al-Amawi, Bukhariu, si dhe shumë dietarë të hershëm. Thot Ibn Hazmi gjithashtu i ka përmendur në librin e tij Sira dhe ka pretenduar se 8 prej tyre nuk kanë marrë pjesë në luftë drejt për drejt, por i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam u ka caktuar hisën e prenë luftës. Ndër këta i ka përmendur Uthmanin, Talhan dhe Said ibn Zeidin. Ndër dietarët më të mëdhenj që i ka kushtuar rëndësi kësaj çështje është Imam Sheikh Hafidh Diyauddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abdul Wahid al-Maqdisi, Allahu mëshiroft, ai ka vecuar një vëllim të veçantë për ta, të cilin ja ka bashkangjitur gjithashtu edhe libri i tij Al-Ahkam. Do thotë Ibn Kathiri i ka përmend këtu vetëm dietarët që kanë folur për emrat e pjesëmarrësve në luftën e Bedrit. Do të thonë dietarët kanë përmend numrin 310 përmi 310 e më pak se 320, edhe gjithashtu i kanë përmend se cilin emër një pas një, edhe kanë përmend diçka prej biografisë të tyre, edhe prandaj Ibn Kathiri vetë gjithashtu ka shkrujt në këtë temë. Pastaj thot sa u përket mushrikve, numri i tyre siç ka thënë profeti sallallahu alejhi wasallam ka qenë mes 900 dhe 1000 veta, siç e përmendëm dje, se i ka pyet ata robët që i kanë zënë prej mushrikëve, i ka pyet sa deve i therrin brenda një dite, ai ka thënë një ditë 9, një ditë 10, atëherë ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem se ata janë mes 900 dhe 1000. Pastaj thotë Ibn Kathiri prej muslimanëve janë vrarë 14 burra, 6 prej muhaxhirëve, 6 prej fisit Khazraj dhe 2 prej fisit Eus. Thot i pari që është vrar atë dit ishte Mihja, robi i Omer ibn al-Khattab, dhe më thonë robin që e ka liru Omer ibn al-Khattabi radhiallahu anhu. Ndër të parë të vrave njeri prej ensarve, emrit cilit ishte Haritha ibn Suraka. Ka mendime ndryshme se cili është maj pari, a është muhajiri Mihja, robi i lirum ose meula i Omerit radhiallahu anhu, ose ensariu Haritha ibn Suraka radhiallahu anhum e gjmein. Prej mushrikve u vranë 70, disa kanë thënë se më pak. Bukhariu transmeton nga Bera ibn Azib
radiallahu anhu, thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qëllu prej mushrikve 120. Më thënë 70 i ka vra dhe 70 i ka zënë rob. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam çështjet e luftës së Bedrit dhe çështjet e robërve të luftës i mbaroi në muajin Shawwal, do të thonë të gjitha këto në lidhje me luftën e Bedrit kanë mbaruar në muajin Shawwal, do të thonë disa ditë pas Ramazanit. Për pjesëmarrësit e luftës së Bedrit ka hadithe sahiha që e tregojnë vlerën e tyre të veçantë. Si që thamë, ata janë njerëzit më të zgjedhur, më të vlefshëm, edhe ajka e njerëzimit, do thotë bashkë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, besimtarët më të mirë, më vetëflijues dhe më të sinqertë në mbrojtjen e besimit të drejtë të tauhidit. Prandaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thanë se Allahu u është drejtuar pjesëmarrësve të luftës së Bedrit, edhe ju ka thanë, bëni që të doni se juve ju takon xheneti. Do të thon pas kësaj lufte ku ata kanë marr pjesë, atëherë më asnjë mëkat që do ta bëjnë më vonë nuk ju bën dëm, sepse ata kanë dhënë e kanë paguajt, do thot ose e kanë shpaguar çdo mëkat që do ta bënin më vonë me këtë pjesëmarrje në luftën e Bedrit. Nuk do të thot se nuk do të bëjnë më mëkate, sikur thon disa, por edhe pse bëjnë ndonjë mëkat, ata këtë iman të sinqert edhe tauhid të pastër nuk i ka dëshpëruar Allahu që ti nxjerrën kufër, do të thonë ata të gjithë kanë vdekur si besimtar, dhe mëkatet tjera që janë më të vogla Allahu u ka fal për shkak, do të thonë, kësaj këtij çmimi të madh që e kanë paguajt në luftën e Bedrit. Siç është edhe rasti me Hatib ibn Abi Balta radiallahu anhu, i cili i ka dërgu letër kurejshve të Mekës për qëllimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka tregu kur ka dashur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të niset për ta çliru Mekën. Mirë po, për të ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a nuk e di se ky është prej pjesëmarrësve të luftës Bedrit? Do të thonë se kjo nuk është diçka që e dëmton atë, pasi ai ka luftuar në luftën e Bedrit, edhe ka thonë se Allahu i është drejtu pjesëmarrësve të luftës Bedrit dhe ju ka thonë bëni çfarë të doni se ju e keni xhenetin, ose ju takon xheneti, ose wajaba aleikumul jannah, do të thonë xhenet, ju e keni obligim xhenetin me një fjalë. Prandaj kur përmenden këto sahabe thuhet filan, dhe më thënë tregojt emri, edhe thuhet El Bedri, ma në fund, dhe më thënë se është prej pjesëmarrësve të Bedrit, sepse kjo i dalon prej të gjithë të tjerve. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Ta'allam ala l'ulama, hatta ta'rif l'islam sahihan.